dhe pse prekosh në tregun e fruta perimeve mbi zotëron prodhimi vendas, për qytetarët këto çmime janë të larta e deri diku të papërballueshme. Disa prej produkteve të tregtuara në këtë treg vijnë nga qytetet Lushnjë dhe Elbasan, dhe sipas tregtarëve çmimet me të cilat tregtohen janë më se normale për këtë sezon. Por për shkak të papunësisë qytetarët shprehen se nuk mund t'i blejnë dhe pse cilësia e tyre është e lartë. Krahasim me kohën që është janë sa shtrejt. Është koha e prodhimeve ti. Do të jenë shpimet me tullë të apoj. Kjo është me ndimi tem. Ju i përbaloni do të si pensionist? Pensionistit e kanë që i problem. Se marrin shumë pak, shpresojmë të në arritat. Si ju duke në shmimet në trejt? Shumë të mire janë me. Mi afton që ka bolek. Prodhimet janë vendase në këtë periud. Si ju duke në shmimet? Shmimet janë që këtë shtrenta, që janë fillimi të ashe që dalin janë të shtrenta. Janë qilo kumbla mora unë, 1.000 lek. Këto kur vjen më vonë, bëhem 500 leka, 300 leka, po të ashe që fillimi është më shtrenta. I përbaloni do të shmimet? Të përbalojmë neve, ne jemi të ashe rama të mendojë, kryeministri, të na i grenë qik pensionit që ti përbalojmë neve. Si ju duke në shmimet? Po që më thua mua me të keqë? Unë sa jenë do të jam e detyruar ti marë. Ju e përbaloni do të? Qare përbalojmë dy në pension. E një fëmijë në djallit e kam në shpi. E që më pytë. Si ju duke në çmimet në treg? Pa çka. Tani është periuda e prodhimit vendas. Ju duke në të larta këto çmime në krahasim me prodhimin që ofrohet? Po, pak a shumë. Ska ndryshuar shumë të vjeshmet. I përbaloni do të? Me vështirë ti. Me një rogë në familje e shumë vështirë. Fak, unë që sot jam pa punë, vetëm bashkë shorët jam punonë, që këtë vështira. U si cilësi si ju duke në këto produkte? Cilësi jam mirë, si pas lekut. Ashtë dhe qëpimi, ka produkte që janë të mira, po janë pak të strejnëta. Ka të lira, po i s'javë në në timarës.